Elgiti e thot vet, dy shokët e ti të ngusht nuk janë as pak binjakët veshaj, por Elgi Doda është kantautori shqiptar mjaft i talentuar dhe së fundmi e pam të ftuar në emisionin Në kursin e Peter Pan. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ju e njihni dinamikën e emisionit, pra fëmijët pyesin dhe i ftuari përgjigjet. Një vajzë e vogël pyet Elgitin: "Kë ke më shumë shok të ngushtë?" "Më shumë shok të ngushtë, Albanin dhe Noizin," përgjigjet Elgiti. Kjo ka nxitur dhe reagimin e fansave të cilët po zhvidës që ishim me faktin se Elgiti nuk përmendi Romeon dhe Donaldin, me të cilët rri shumë kohë. Kanë këngë së bashku, u fut në Big për shokun e ngushtë Donaldin, bëjnë koncerte bashkë dhe Klej kërkojnë emision të zgjidhte midis saj dhe binjakëve. Doni më shumë arsye? Ndoshta herës tjetër, çuna.